Presidenti rus Vladimir Putin ka nënshkruar urdhërin ekzekutiv për të jetësuar marrëveshjen ndërmjet Federatës Ruse dhe Krimes për të pranuar Republikën e Krimes në kuadrin e Federatës Ruse. Ai së bashku me udhëzecit e Krimes ka nënshkruar një marrëveshje të tillë të cilët duhet ta miratojnë Duma Ruse. Zoti Putin ka deklaruar së çështjen e Krimes dhe midis tjera shkëthën se ka analogji me Kosovën, duke marrë për bazë vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për të drejtën mbi vetëvendosje.